Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma dhe ju teleshikues që na ndiqni përmes valve të Koha Vision në Kosovë dhe përmes valve satelitore televizionit Klan. Zhvillimet politike të ditës sotme kanë zhvendosur rrjedhën normale të programuar të emisionit Opinion në këtë intervistë, duke na sjellë në këtë intervistë të drejt për drejt me kryeministrin e Shqipërisë, njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste, partisë më të madhe të vendit, zotin Fatos Nano. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zotin Nano. Mirëmbrëma, Blendi Fevziu, dhe nuk besoj se zhvillimet e sotme apo intervista e sotme ishte pa programuar. Ishte e programuar para fushatës elektorale, zotin Nano, megjithatë gjërat ndryshojnë. Jo, prandaj s'u bë ajo që të vinim sot për të shpjeguar gjithçka. Atëherë mbetet që ju të them faleminderit ose ju uroj mirëseardhjen për rikthimin në studion e emisionit Opinion, ku vazhdimisht në momentet vështira të karrierës suaj politike keni qenë i pranishëm. Qish nga sot më lejoni t'ju rikujtoj me shumë respekt. Kam mbathur opingat, dhe kur mbath Nano opingat, ju e dini se ç'a ndodh. I vjen shumë barë Shqipërisë. I ka mbathur kryetari i Partisë Socialiste apo kryeministri, zotin Nano? Kryeministri, siç e shihni, është veshur me blu, se Shqipëria po hyn në institucionet blu. Kur nuk mundi ta fusi paraardhësi ynë para në të shtatës. Ndërsa kryetari i Partisë Socialiste ka mbathur opingat. Ç'do të thënë kjo? Kjo do thotë sipas statutit dhe programit të Partisë Socialiste që opingarët që na votojnë në fshatrat e në qytete do të ftohen qysh nesër të vlerësojnë dhe verifikojnë mandatet e përfaqësuesve, sepse kongresi është pak javë përpara. Dhe do ta bëjnë këtë si opingarët të Internacionales Socialiste. Është e bukur apo? Megjithatë, zotin Nano, a mendoni që opingat do t'ju pengojnë që të mbeteni ose të rrini në zyrën tuaj të kryeministrit? Shumë e rëndësishme për vendin. Nuk besoj që në zyrën e rekonstruktuar së fundit mund të socialistë që duhen verifikuar kanë parapëlqyer një ish kryeminist nga Mallakastra që i mbante të gjitha veglat në zyrë. Që ishte? Një mik i Sabit Brogës, me Meceu. Dhe përpasoj, unë diti përdor të gjitha instrumentat politike në demokraci dhe popullore në historinë politike të një vendi që është shqyer nga klasat politike. Dhe fakti më i fundit e dini kush është? Po presit ma thoni. Himara elektorale që u krijua nga bashkëpunimi Karafano-Karamelo dhe himara e sotme parlamentare me i telefon të fiksuar do t'jetë provë për prokurorin, sërish me polet Karafano-Karamelo ndodhi. Zotin Nano, ju dëgjova dhe sot gjatë deklarimit tuaj në konferencën për shtyp për gazetarët, dhe kam përshtypjen që ripërsërisni të njëjtat tezat 2-3 viteve të fundit, 14 shtatorin, lobet e trafiqeve, intrigantëve, të njëjtin fjalor tani po më risillni një skenar të ngjashëm me ato të grupeve antiparti. A mund të jeni më i qartë dhe më konkret? Është një fjalor i tranzicionit dhe i pluralizmit demokratik në Shqipëri, që jo për në një obsesion timin, unë jam drejtuesi i majorancës aktuale apo i partisë që drejton majorancën aktuale qysh ka fillimi i pluralizmit, por për shkaqe të lidhen me kategoritë që edhe unë dhe ju sapo përmendëm, rikthehen, riqfaqen dhe besoj kërcënojnë dhe median dhe sipërmarrjen përveç politikës. Pra, nuk mund të ketë grupe antiparti sot, sepse janë shumë parti. Mund të ketë përfaqësues të zgjedhur që nuk respektojnë vullnetin e zgjedhësve dhe programi politik për cilin janë mandatuar të bëjnë politik apo të qeverisin, si dhe mund të ketë parti që fragmentohen, kështë një fenomen i ndodhur rëndom në 12 vjetë tranzicion,
për interesa as pak programore dhe natyrisht edhe jo kombëtare. Zotin Nano, mendoni që për interesa programore 3 deputet të Partisë Legalitetit sot u fshehen apo u zhdukën, apo kryetari i Partisë Ballit Kombëtar u largua drejt Italisë në një udhtim të paralajmëruar? Media ka gjithmonë një informacion alternativ, të cilin një drejtues ekzekutivi dhe një njeri me rekorde transparente si unë, nuk mund ta përtypi pa e verifikuar. Që do thotë? Që do thotë, unë se kuptoj pse përmendin argumentat e zotit Berisha në këtë çast. Sepse kanë qenë argumentat përmendur nga gjithë mediat gjatë ditës sot me zoti Nano. Dhe prapë ky nuk përmend argument zoti Fevziu, sepse media është një realitet në tranzicion ashtu si politika shqiptare. Por jo më inferiore se sa ajo, besoj. Nuk besoj se do konkurroni dhe ju në zgjedhjet e ardhshme? Absolutisht ju siguroj për këtë zoti Nano. Politika dhe media nuk duhet të kenë konflikt interesesh. Sa herë që kjo ka ndodhur janë dëmtuar të dy. Megjithatë ty bëj një pyetje drejt për drejt, duke u nisur edhe nga titulli i shtypit sotëm. A jeni involvuar ju në një proces ose në një marrëdhënie me një pjesë të deputetëve të opozitës për t'i detyruar ata ose për t'i duke marrë nga ata premtimin për të mos qenë sallë, për të ulur korumin e votave që do të ishin atje? I referojmë dhe një takimit tuaj ndje me zotin Pollo. Zoti Pollo, zoti Spahia, pretendenti i Fronit, zoti Zogu, Leka, apo zoti Roqi, apo të tjerët mund t'i përmendi. Përmenda vetëm një pjesë të miqve të përbashkët. Janë po kaq legjitim sa unë dhe zoti Berisha. Pra një kryetari majorancë qeverisë, kryeministri pra, i kërkohet, dhe do të ishte defekt nëse nuk e bënte, të mbaj kontakte me spektrin parlamentar. Dhe natyrisht, kur këtë e bën në mënyrë kaq transparente sa ujvara e mbrëmshme. Këtë desha ty pyesë zoti Nano. Në kontakte mbajnë në restorante? Këtu bien ndjeshmërit për kulisa, dhe duhet ju them menjëherë që unë me zotin Roqi apo Spahia jam takuar edhe në Bruksel edhe në Tiranë, atëherë ku rrah Pascal Milua, të cilit i uroj jetë të gjatë dhe shëndet të plot edhe politik. Dhe me zotin Pollo gjithashtu jam takuar edhe në Bruksel dhe në Tiranë. Dhe duhet të mbani mend që shtrëngimi i parë i duarve midis meje dhe Berishës ka ndodhur në studiot e Doris Pakut dhe pastaj në Klan. Përpasoj, më saktë do të ishin restorante nuk ka kaq shumë karakter enigmatik politika që unë bëj dhe përfaqësoj. Madje kam thënë një herë tjetër, sepse ne stakohemi për e të parë dhe besoj ky është një eveniment që ritakohemi për publikun, që një nga dizavantajet e mia ose handicapet e mia politike është transparenca e tepruar. Po ju ritheksoj që me zotin Pollo jam takuar në mbrëm, ashtu si me zotin Berisha kohë më parë, edhe me gjithë tjerët në kohën e duhur, për të ndërtuar kontakte institucionale dhe politike që i shërbejnë vendit, dhe që për shkak të interesave kombëtare mund të shërbejnë dhe zotit Pollo, pa dyshim. Zoti Nano, atëherë po kthehem tek një deklarim në hapjet konferencës suaj për shtyp sot menjëherë mbas mbledhjes kryesisë Partisë Socialiste, kur ju shprehet që po dal para jush me cilësinë e kryetarit të mazhorancës dhe kryeministrit të Shqipërisë. Pyetja ime ishte, a mendoni që vijoni të keni një mazhorancë ndërkohë që në 3 votime rresht në parlament, atë për zotin Bello, atë për zotin Dokle dhe atë për zotin Xhafa, keni fituar midis 65 dhe 66 votave? Janë më shumë se 3 votime. Ose eksaktësisht të paktën 3 të fundit. Po jo, i marrin të gjitha, pse të paktën. Keni që ndjeshëm kam vendosur të mos kursem në argumente. Ndjeshëm në numrin 71 të nevojshëm për të quajtur mazhorancë e vendit, zoti Nano. Shiko, ndeshjet nuk fitohen gjithmonë me rezultat thellë. Dhe shembulli më i freskët është betejë elektorale e 12 tetorit. Rezultatet e cilës nuk kanë dalë akoma. Rezultatet e cilës edhe për shkak të interesave tuaja kryeqytetase, rikonfirmuan jo vetëm Edi Ramën, por edhe Partinë Socialiste, jo vetëm në Tiranë, por në shkallë vendi. Dhe mos ngjarja e rezultateve ju e dini pse ndodh. Se ne jemi po kaq të pranishëm në këtë vend
dhe në çdo vend të këtij vendi që nga Bënça deri në Tiranë me nostalgjinë pozitive që bartin këto fakte, që të arsyetojmë se nuk i pranon dhe i pengon të dalin humbësi. I njëjti humbës, miku vetëm i vetvetes Berisha dhe jaskujt tjetër. Megjithatë ju pyeta për majorancën. Majoranca është konfirmuar 10 ditë më parë, zoti Fevziu, në një ballafaqim elektoral në gjithë vendin. Nuk besoj se ka nevojë të sjell në vëmendje shifrat e shpallura nga përfaqësuesit zyrtar të Partisë Socialiste. Mbeten të formalizohen. Ato që pret zoti Berri e presin të gjithë. Dhe natyrisht të gjithë e din. Po zoti Berri se thot do të ashtu si zoti Ulqini se kush e pengon. Dhe më në fund ky vend do të vazhdojë të qeveriset nga kjo majorancë në nivelet lokale, me të njëjtën filozofi bashkëpunimi me majorancat lokale të opozitës për 3 vjet e ardhshëm dhe nga e njëjta majorancë në nivele qendrore deri në takimin elektoral parlamentar të 2005. Do t'i rikthehem, kam 2-3 pyetje të parashikuara më pas për zgjedhjet lokale, besoj në fund të intervistës tonë, po doja të ju ripyesja edhe një herë. A mendoni se e keni humbur majorancën parlamentare, nevojshme për të ngritur një qeveri? Që të mos jetë thjesht një përgjigje se çfarë mendon Nano, në 12 dhjetor do t'ju konfirmoj të kundërtën e kësaj ndjeshmërie, duke rikonfirmuar institucionalisht dhe me disiplinën politike të përfaqësimit që vetëm kongresi i një partie e sanksionon, që majoranca ekziston dhe është që nga rrënjët deri në krye e një strukture politike që është më e madhe në vend, pra Partisë Socialiste, e cila, si thash dhe sot në konferencën e shtypit, ka aleat tradicional në spektrin parlamentar dhe politik, në shoqërinë civile dhe në elektorat sidomos, dhe natyrisht mund të ketë dhe aleat të rinj, të cilët ju keni nisur të bëni kurioz. Jo, shpresoj që nuk do të jenë aleat të rinj ata që munguan sot në votim, po doja t'ju thoja meqense ju më përmendët majorancën. Nuk flas për mungesa, do të mungojnë të tjerë në votimet e ardhshme. Jeni sigurt? Zoti Nano, doja t'ju thosha që majoranca socialiste sot paktën nga votimi, kam një kopje elektronike të votimit, është zvogluar me votat e zotit Allushi, zotit Angjeli, zotit Dizdari, zotit Brao, zotit Brokaj, zotit Fino, zotit Koja, zotit Kryemadhi, zotit Legisi, zotit Kaja, zotit Meta, zotit Muçi, zotit Prifti, zotit Rogu. S'po ju lexoj votat e tjera të socialdemokratëve. Konsideroni vende vakante tashmë. Ma shpjegoni plotësuar nga njëta majorancë. Si do plotësohen nga njëta majorancë? Nga Kongresi i Partisë. Kongresi i Partisë nuk mund të vendsojë deputetët, zoti. Ju nuk duhet të kuptoni vetëm kaq. Që do të thotë? Sepse të njëjtët njerëz mund t'i plotësojnë këto vende vakante nëse sillen si përfaqësues të programit politik të partisë që janë zgjedhur përfaqësojnë dhe të delegatëve, antarëve dhe zgjedhësve të saj. Në të cilët u kanë thyer besimin. Në të kundërt? Në të kundërt vakancat do të plotësohen qoftë dhe me zgjedhjet parakoshme. Pra, në qoftë se këto vota largohen Kongresin e Partisë Socialiste ose nuk zgjidhen në forumet përfaqësuese të Partisë Socialiste, ju jeni gatshëm për zgjedhjet parakoshme? Një grup kaq i vockël thyerësish, prej 17 vetash. I vockël pra, sepse janë 65 të tjerët. Me gjithë sa mungesa. Një nga mungesat që ju s'besoj se kontestoni dot është Ilir Gjoni, për shembull. Po. Të cilin nuk ka bërë njëri në pazar që të mos ishte, pa kualifikohet për betejat e ardhshme. Një grup kaq i vockël nuk e cënon dot majorancën. Aq më pak një forcë politike të stërvitur në 12 vjet pluralizëm si Partia Socialiste. Pra, varet prej tyre dhe nuk ka me kujvok në këtë gjë, nëse do të mbeten kalimtar apo do të ngulen. Ky është një lloj kërcënimi, zoti Nano, për ta? Jo, ky është zëri i drejtuesit
të një partije të organizuar që pas nesër bëhet antare internacionale socialistëve drejtat plota. Edhe ju keni qenë në minorancë, zoti Nano, por nuk keni pasur probleme të lloji. Nuk besoj se minorancat e përkohshme mund të certifikohen me një batutë. Pra, ju po flisni me një njeri që me ose pa shpaleta, me ose pa opinga, me ose pa ofiqe, drejtuese, e ka pasur gjithmonë majorancën të pa diskutuar. Doni të fillojmë ta diskutojmë, kemi kohë, javët që vinë deri në Kongres. Zoti, do bisedojmë për këtë. Zoti Nano, doja të bëj një pyetje. Dështimin e sotëm në votimin e për dy ministrat. Dështimin e kujt? Dështimin e sotëm në votim E kujt? dy ministrave. Dështimin e dy ministrave që nuk kaluan. Dështimin për dy ministrat. Po. Ju arritur kredencialet politike që nga momenti që su votuan. Edhe zoti Dokle, edhe zoti Xhafa. Zoti Bello gjithashtu është shumë më lartë se sa. Zoti Nano, si shpjegojnë këto ndryshime opinionesh të vazhdueshme? Për shembull, marr rastin e zotit Dokle. Keni pasur tjetër opinion 2 vjet më parë. Si keni ardhur në këtë opinion tani? Me të njëjtën filozofi që më mban në të njëjtën parti me Doklen, Metën, ku ka hyrë tashmë Mejdani dhe kontraband Klosi, Fatos. Pra, çfarë do të thënë kontraband? po kontraband sepse një ish shef shërbimesh mund të ketë aftësi të specializuara për të manipuluar dhe lobuar. Siç kishte hyrë kontraband në festimet e Partisë Socialiste në Rozafa Palas para pak ditësh. Dhe kontraband do të thotë Partia Socialiste nuk mund të specializoj aktivitetin e saj politik sipas kritereve të shikut apo të sigurimit të shtetit, aq më pak të trafikut apo të korrupsionit për të cilat zoti Klosi duhet i përgjigjet drejtësisë. Jeni bindur që do të përgjigjet drejtësisë për gjitha këto? Jam i bindur, aq sa që jam i bindur në pavarësinë e drejtësisë son në tranzicion. Sepse dhe në rastin e zotit Klosi, zoti Nano, mbaj mend që keni qenë minorancë në raport me grupin parlamentar të Partisë Socialiste. Zoti Fevziu, ju i dini që rrugët në politik, në demokraci, në zhvillimin e një vendi janë të gjata. Ju po flisni për ndonjë terminal. Po ju kujtoj që në 97-ën kemi qenë në të njëjtin pozicion unë dhe ju, sërish, ju po ka gjyqëruar dhe unë po kryeministër. Besoni që kësaj herë, zoti Nano, jeni në të njëjtat pozita si keni qenë në 97-ën apo ndjeni një kryeministër më i dobët? Ju si mendoni? Po e pyes ju. Shqipëria është shumë e lartë. Shqipëria është në prag të nënshkrimit të marrëveshjes stabilizim asociimit me BE-n. Është në mënyrë shumë të freskët të vlerësuar për vende shumë më lartë në klasifikim në listat zyrtare të institucioneve financiare. E dini ç'ndodhi si vjet? Për 12 muaj. Nga vendi 129 në klasifikimin e Bankës Botërore për Ekonomi Informale, kemi britur në vendin e 33, me 32.3. Ekonomi hijeje. Vlerësimi më i fundit është vendi i parë në operacionin rajonal Mirazh të vlerësuar nga zyrat e luftës kundër trafikeve të Seçit në Bukuresht. Dhe vlerësimi më i saktë, pavarësisht nëse i pëlqen analistit Bushati, është nënshkrimi i kontratave dhe vazhdimi i negociatave për 2,5 miliardë investime direkte të huaja në energjetik, në infrastrukturë, në telekomunikacion dhe në kapacitete që rrisin akoma më shumë aftësitë tona për partneritet ndërkombëtar. Zoti Nano, shpresoj që këto vlerësime nuk janë si ajo medalja për ushqimin e vitit 1986 që i ndjeri Sofokli Lazri të roqin në Meksik. Unë nuk ky shoh të pa ushqyer. Jo, është e kundërta. Dhe besoj se edhe ju në klasifikimet e ushqimit mediatik jeni lartë, më lartë se 97. Pa diskutim për këtë. Dhe ju po flisni me një njeri që në përvojën e vet politike dhe intelektuale ka qenë ekuidistant nga faktorë si Lazri, Berisha, Hoxha apo
Alia. Zogu, ekuidistante nga Alia. S'besoj se keni përgjigje Rezalinë. Natyrisht jo. Dhe si do qoftë distancat tuaja me këto personazhe nuk janë, besoj, referencë e këtij debati. Padyshim. Dhe nuk besoj që ka të njëjtën masë për të matur një politikan. Nuk besoj se jetojmë në periudhën të Ollonit, zoti Fevziu, që të merrni referenca të tilla. Unë jam i bindur që Shqipëria ka ende probleme të varfërisë, të papunësisë, por vlerësimet dhe informacionin zyrtar për këto çështje nuk e jep me një komision propagande, një drejtori propagande politike, apo një komision plani, por para 10 ditësh ne kemi qarkulluar në zyrat e kancelerive kryesore të partnerëve perëndimor me cilët punojmë, dhe që për këtë arsye na monitorojnë, disa rekorde të progresit të sektorëve më prioritar ku edhe ata investojnë në Shqipëri, të cilët natyrisht janë në përgjegjësinë e ekzekutivit, që janë vlerësuar si në Shtëpinë e Bardhë, apo në State Department, dhe në zyrat e qeverive të vendeve kryesore të BE-s, të Solanës, të Patenit, të Prodit, dhe natyrisht dhe të Robertsonit. Dhe ky progres na lejon të vazhdojmë të jemi kaq të motivuar dhe të vendosur për të mos lejuar destabilitet të vendit, të qeverisjes, dhe natyrisht të plaçkitje të këtij hambari nga individ papërgjegjshëm. Atëherë po i kthem edhe një herë zhvillimeve të brendshme të Partisë Socialiste, zoti Nano, dhe po nënvizoj një fakt që edhe një nga komentatorët e njohur kosovar, zoti Soroi, i kishin nënvizuar. 3 muaj më parë, rreth 3 muaj më parë, zoti Bello, ose kandidatura e zotit Bello dekretuar nga presidenti i Republikës për postin e ministrit të jashtëm, ra si pasojë një votimi të një grupi minoritar brenda Partisë Socialiste. Ndërkohë ju keni nxjerr në një moment të dytë, pas incidentit që ndodhi me ministrin Rama, 2 emra të rinj, zotin Dokle për postin e ministrit të jashtëm dhe zotin Xhafar për postin e ministrit të brendshëm. Ndërkohë i keni nxjerr të rendit. I keni nxjerr të dy këto emra pa kompromis me këtë grup minoritar. Pse mendoni që kësaj ere do kalonin? Ju do të kuptoni që Partia Socialiste është e pranishme dhe në minoritet. Pra ne i vlerësojmë dhe minorancat, dhe minoritetet, dhe në vitin e 7 të qeverisjes së vendit prej nesh, Shqipëria ka regjistruar një progres të shquar edhe në treguesit e respektimit drejtave të njerëzit, për shkak se Partia Socialiste vazhdon të konfirmohet si partia më demokratike në vend, ku edhe minorancat me sa duket po abuzojnë duke votuar kundër disiplinës së përfaqësimit të zgjedhësve të vet. Dhe i pamje zoti Marko nuk ka rënë, sepse zoti Marko, zoti Dokle, zoti Xhafa dhe unë, përveç të tjerëve, 65 e lartë, janë pjesëtar të majorancës, të konfirmuar 10 ditë më parë nga zgjedhësit. Vendet vakante varet nga përbërësit e asaj minorance që ju e shikoni në një mënyrë të caktuar, nëse do t'i plotësojnë vetë apo do t'i lëshojnë. Po e përsërisni disa herë të zoti Nano, po besoj që prania e zotit Hajdaraga në postin e ministrit të jashtëm është aq e dukshme sa mund të lehtësisht e perceptueshme që zoti Bello nuk është ka rënë, sepse ta të pak më parë po. Shikoni, të biesh nuk do thotë ti je pronar i klanit apo vetëm, ose jo. Kështu që në një majorancë që qeveris vendin në vitin e 7 rresht, mund të jesh deputet, mund të jesh ministër, mund të jesh kryeministër, mund të jesh ish kryeministër, mund të jesh zëvendës ministër, dhe të gjithëve u kërkohet e njëjta disiplinë, përfaqësimi, dhe kanë të njëjtët partnerë me cilët trajtojnë të njëjtat prioritete. Nëse një kryeministër bashkëpunon me krimin dhe nuk e lufton atë, ikën. Kush është ai kryeministër që ka bashkëpunuar me krimin? Cili do, kemi kohë, do të takojmë prapë deri në Kongres. Në qoftë se një deputet thyen disiplinën e mandatit që i kanë dhënë zgjedhësit, herës tjetër nuk rikandidon më. Në qoftë se së bashku arrim të kuptojmë qetësisht që Shqipëria është kaq e integruar në procesin e parafrimit në botën euroatlantike,
sa të gjitha zhyrat, tani më dhe partit, punojnë me organizatat specializuara, ndërkombëtare, apo me homolog të vendeve aleate, në perëndim sidomos, që nuk mund të shpëtoj për një kohë të gjatë devijimi nga një angazhim standard, siç është ai i luftës kundër terrorizmit, për shembull. Atëre përfaqësuesit ndëshkohen nga zgjedhësit. Rasti më tipik në 12 vjet pluralizëm është regjimi Berishës. Megjithatë, po ju rikthem edhe një herë dy probleme, zoti Nano. Cili është ai kryeministri që ka bashkëpunuar me krimin? Ilir Meta. Në çfarë raste? Në veprimin në favor apo mos veprimin ndaj trafiqeve, të cilat i mbylla unë në gusht 2002 nga deti. Dhe tani po i godasim me drejtësi të organizuar atje ku janë rialokuar në marrëdhënie klienteliste me biznesin informal dhe që i është mangur taksave, në abuzimin e madh me fondet publike, kriminal, në abuzimin me trojet publike, kriminal, dhe në abuzimin e madh me forumet e Partisë Socialiste dhe me mandatin e tyre për të qeverisur për 2 vjet. I keni evidentuar këto raste, zoti Nano? Janë të evidentuara dhe nuk i ezharojmë dot me ju përpara antarësisë dhe delegatëve të Kongresit tash. A janë paraqitur prokurorisë? A janë? A janë paraqitur prokurorisë? Edhe po, edhe ende jo. Do të bëhen gjitha. Keni ndërmend ta bëni? Do të bëhen për shkak të detyrimit ligjor që ka çdo kryeministër dhe për shkak të detyrimit politik që ka kryetari i partisë që qeveris vendin kur përfaqësuesit abuzojnë. Zoti Nano, si ka mundësi që një njeri të lidhur me krimin, një ish kryeministër të lidhur me krimin, ju e keni pasur zëvendës kryeministër kabinetin tuaj? Ishte një shans për ta risjellë në parametra bashkëveprimi në luftë kundër kriminalitetit, që tashmë dështoi për shkakun e tij, pra bet largimi i tij lidhet me implikimin kriminal të tij. A mund të ma shpjegoni pak më mirë këtë? Nuk besoj se mund të vazhdojmë të luajmë rolin e hetuesve dhe të atyre që bëjnë pretenca. Megjithatë ju identifikuat vetëm zotin Meta, ndërkohë që kanë qenë 17 deputet Partisë Socialiste, zoti Nano. Nuk besoj se keni nevojë t'ju rilexoj edhe një herë. Nuk besoj se të gjithë janë emra përfaqësues së partie, zoti Brokaj, zoti Dizdari, zoti Brao, zoti Fino, ish kryeministër. S'po vazhdoj më tej. Dhe? Shumë emra të tjerë. Po pra, e qartë, pra me sa duket ka një arsye organike dhe jo politike që i mban këta njerëz së bashku. Që është? Që është mungesa e lirisë ose pesha e mëkatit politik apo ligjor. Implikimi me trafiqe dhe me biznese kriminale që kanë penetruar në politikën shqiptare. Dhe nuk besoj se jam këtu për të bërë karakteristikat e kuadrit, por këto që po them, jam i vendosur t'i argumentoj dhe t'i mbroj në forumet për zgjedhëse të socialistëve dhe për çdo tejkalim kompetence ose mos veprim që ka sjellë pasojë ligjore në organet e shtetit të drejtës. Zoti Nano, këta inkriminohen për arsye se janë kundër jush, por në momente që ju kanë mbështetur politikisht. Jo, këta janë kundër nesh dhe jo me sepse janë të inkriminuar. Ndërkohë, cili do ishte morali një mazhorance që në 75 deputet pas ka 17 të inkriminuar, një grup kriminal brenda?
është ky moral që riqfaqet, që kjo majorancë rivotohet edhe pa këta kanë sabotuar fushatën elektorale të Partisë Socialiste. Zotin Meta e kam parë në shumë zonat fushatës elektorale. Për të sabotuar. Pra, aparencat janë tjetër gjë dhe evidencat janë të ndryshme. Si e kanë sabotuar? Duke, për shembull, kam parë diku një flet votimi të fotokopjuar, pasi dolën nga komisionet materialet, ku njëri syresh ka votuar Avni Hoxha dhe Partia Socialiste në Durrës. Pra, kështu kanë sabotuar, dhe kur kjo formalizohet në vot, atëherë fushata e tyre ka qenë kundër konfirmimit të kësaj majorancë, e cila megjithatë u votua. Pra, një pjesë e shkaqeve që sollën rialokimin e kësaj majorancë në territor, pa e hedhur dot në minorancë, kanë të bëjnë me sabotimin e këtyre figurave që kanë humbur kredibilitet, sepse kanë shkelur mandatin e përfaqësimit dhe kanë abuzuar me autoritetin që u ka dhënë majoranca. A mund ta vërtetoni para organeve të Partisë Socialiste, para forumeve të Partisë Socialiste? Po, do ta vërtetoj. Sabotimin? Mund do ta bëni para kongresit të gjë? Mund ta vërtetoj, jo i vetëm, sepse janë evidenca të antarësisë dhe të përfaqësuesve tanë në të gjithë territorin ku strukturat tona janë të organizuara. Zotin Nano, a mund thuhet që shpeshherë etiketimet ndaj antarëve të tjerë ose edhe deputetëve të Partisë Socialiste kanë ndryshuar edhe në bazë të humorit tuaj politik? Për shembull, nuk e di nëse regjia ka gati një material filmik që unë kam përgatitur sot mbas dite për deklarimet ose konsideratat që keni pasur ndaj zotit Doklet, propozuar vetëm pak ditë më parë si ministri i jashtëm i Shqipërisë, për postin e ministrit të jashtëm Shqipërisë. Për vlerësime të karakterit moral, për shkak të faktologjisë historike, unë detyrohem të përsëris që unë kam të njëjtin respekt për qefseren që ke ti për gjinën. Unë, kur dola nga burgu, një nga synimet e mia personale kisha të përqafoj qefseren, si bashkëshorta një kolegu tim, megjithëse, sepse ti ma kisha përmendur kur unë propozova gjinën për kandidate për deputete. Ti më përmendë qefseren. Dhe thash, ta njoh qefseren dhe konstatova, me që njoh qefseren më pak se ty, që qefsera ka po kaq vërejtje sa unë për ne socialistët. Unë vendosa me vullnetin tim sovran që të deheroizohemi dashur në mitë. Të zbres midis jush me virtytet dhe neveshjet e mia. Dhe besoj se ky është avantazh apo jo. Me që ai njëshi gjykohet në tokë, jo në qiell. Nga kjo pamje, unë kam ditur dhe do të vazhdoj të ditë të jem në zyrë, kur duhet të jem në zyrë, në ndryshim nga ty që jem në zyrë dhe kush duhet të jesh në zyrë, sidomos para votimeve KBD. Në 14 shtator, unë s'duhet të isha në zyrë, sepse kërkohesh koka ime. Dhe besoj se edhe ju dhimbçet apo ju duhet koka ime. Po me që më ra rruga nga Madridi kësaj radhe, nuk mund ta përqafoj vajzën tënde, që studion në Madrid, sepse nuk desha të përqafoj dhëndrin tënd që sapo ka mbritur shoferi i ambasadës. Zotin Nano, të paktën konsiderata të tilla keni shprehur 2 vjet më parë për zotin Dokle. Dhe? Vazhdoni të qëndroni atyre? Shko, këto janë konsiderata që unë i kam trajtuar në mënyrë publike, dhe përpasoj nuk mund të pretendohet që nuk i kam trajtuar me zotin Dokle. Dhe unë nuk besoj se aty kishte ndonjë amoralitet. Sepse edhe komunikimi ishte shumë etik. Pra, referencat ishin për bashkëshortet respektive. Nuk besoj se do t'ju deklaroj prap divorci, përse jo kam deklaruar një. Po në këtë studio. Dhe nuk e uroj në amikut me qefseren këtë gjë. Dhe ishin në një kontekst, konotacion të dashurisë politike që lidh edhe familjarët tanë me njëri tjetrin. Po në fund, sa herë që ka abuzime, kjo është një provë, dhe unë e quaj një provë të moralshme, që ne ja themi njëri tjetrit,
Dhe ky është shumë kalimtar, shumë pa efekt. Ky lloj kapërcimi i së drejtës. Edhe zoti Dogle më ka bërë shpesh vërejtje të tilla. Fakti që ai pranoi të kandidojë me propozimin tim. Fakti që unë rikonfirmova vlerat e institucionit Dokle që lidhet me gjithë historinë e Partisë Socialiste me një kandidim të tillë, do të kishte bërë të mendonin ata që votuan kundër dhe janë edhe dy. Zoti Nano, atëherë t'ju bëj edhe një pyetje. Meqense ky grup minoritar po i quajmë brenda Partisë Socialiste, në bashkëpunim edhe me Partinë Socialdemokrate dhe me një deklaratë zyrtare të Partisë Bashkimi për Drejtat e Njeriut, bën studion e televizionit Klan, studion e live-ve të televizionit Klan, kërkuan rikompozimin e qeverisë. Pse nuk i morët parasysh këto zëra? Dhe pse nuk keni qenë dakord për rikompozimin e kësaj qeverie? Sepse qeveria është rikompozuar në proces. Që do të thotë? Që do të thotë edhe qeveria aktuale është e kompozuar në mënyrë përfaqësuese, gjithëpërfshirëse, dhe vendimin për të ka marrë jo vetëm kryeministri ose kryetari i partisë, por edhe institucionet që e kanë votuar atë. Dhe mbi këtë bazë unë nuk mund të përqafoj i vetëm ose pa majoranca në forumet drejtuese të partisë apo në grupin e saj parlamentar. Koncepte e rikompozimesh që duhen të kënaqin interesa jo programore, interesa private dhe interesa që objektivisht jam në gjendje të argumentoj sërish, rikujtojnë puçin e dështuar të dhunshëm të 14 shtatorit. Pra, ç'lidhje ka midis këtyre interesave dhe 14 shtatorit, sepse keni përmendur disa herë gjatë ditës sotme? Sepse farkëtuesit e kësaj iniciative të radhës që bashkon vota socialistësh me Berishën, në mënyrë jo programore, jo parimore dhe në kulisa, janë Meta, Gjinushi, Karamelo, Mejdani, Klosi dhe sa sejmen të tyre. Zotë Mejdani vazhdoj të shoh vazhdimisht në për kafenet e Tiranës, nuk besoj se ka qenë pjesë e këtyre kulisave të paktën. Zoti Nano. Shiko, Mejdani duke transparent vësë shfare, ose të vetëm me transparentës Mejdanit mund të realizohen nëpërmjet Nazarkove, për shembull. Cilit prej tyre? Të treve, një nga të tre është dhe Mejdani. Zoti Nano, po këto përbetime Meta, Gjinushi, Mejdani, Klosi e tjerë, mos duken pak jashtë realitetit? Këto janë në realitetin politik të një partije që ka prodhuar dhe personazhe të tillë dhe të verifikimit të tyre nga e njëjta parti edhe në Kongresin e Radhës. Pse do ishte ky përbetim? Ku do konsistonte? Unë nuk Ç'lidhje ka ky me 14 shtatorin? Jo, po t'i kthejmë edhe një 14 shtatorin. 14 shtator ka ndodhur rrëzimi i një qeverie të socialistëve, drejtuar nga unë. Ka ndodhur në mënyrë të dhunshme me një bashkëpunim kulisash midis drejtuesve të kuvendit dhe të presidencës së atëhershme, të shërbimeve sekrete dhe të opozitës. Zoti Të njëjtës opozitë. Zoti Nano, me sa kujtoj unë, presidenti i Republikës nuk ka pranuar atëherë që të mbledh qeverinë në mungesën tuaj. Që ishte një gest të rikujtoj shumë fakte. Kjo është pjesa e dukshme e icebergut, që i kam përmendur edhe tjera në publik, që zoti Mejdani po negocionte në 15 shtator në zyrën e tij me ambasador për largimin e zotit Nano. Me zonjën Lino dhe zotin Everts, në mos gaboj. Me zonjën Lino dhe zotin Everts, në mos gaboj. Nuk besoj se ju s'keni qenë në këtë vend, po megjithatë nuk jam këtu për të konfirmuar vetëm njohurit tuaj. Një takim i presidentit me ambasador mund konsiderohet puç, zoti Nano? Në mungesë të kryeministrit, po. Ku ishte kryeministri atë ditë? Megjithëse jo kam bërë shumë herë këtë pyetje, besoj se ishte në detyrë. Dhe mos doni t'ju rikujtoj edhe juve, siç thash zoti Dokle, që kur kërkohet koka fizike e kryeministrit ditë të mbrohet, edhe kur disa nga ministrat e tij, si Meta dhe Angjeli, futen në auto blindat që i rrëmben opozita nga garda e Republikës. Ky është një fakt i ri se kisha dëgjuar deri më sot. Të janë të gjitha fakte të njohura
të cilat mund të rivlerësohen politikisht dhe më pas dhe ligjërisht, nuk ka ndonjë problem. Besoj do ketë kohë për rivlerësimin e këtyre fakteve, zotin Nano, aq më tepër që si shtoni ju, keni veshur opinga tani dhe do të detyroheni që këto argumenta të jidhni në një pjesë të organizatave të partisë të përrethme. Dëshmitarët më të besueshëm janë ata me opinga, besoj unë atyre. Patjetër, megjithatë ju thatë pak më parë në vijim të përgjigjes suaj se ky minorancë brenda Partisë Socialiste ka bashkuar votat me opozitën e zotit Berisha. Ndërkohë doja t'ju bëj një pyetje drejt për drejt. Në dhjetor të vitit 2001, në momentin që presidenti Mejdani kishte dekretuar zëvendësimin e 4 ministrave dorëhequr të qeverisë atëhershme Meta, ju i bashkuat votat tuaja me opozitën? Jo, sepse nuk ka asnjë fakt zyrtar për këtë gjë. Pra, nuk keni një shit votimi në parlament ku emri im figuron krahas Berishës. Kam një deklaratë tuaj në të atëhershme. Një minutë. Po. Deklaratat i verifikojmë, por ju keni një flet votimi sot aty. Dhe është e treta e radhës. Atëherë unë po ju them që në 24 dhjetor 2001 me 2 flet biles. E qartë, po keni Metën në një grup me Berishën. Dhe 17 është abstenim, zotin Nano. Është abstenim. Në një votim për qeverinë, abstenimi dhe vota kundërt, që ta kuptojnë edhe opingarët e tjerë si puna ime, është thyrje disiplinës politike të partisë që drejton vendin, për cilën ata janë votuar ta mbështesin. Pra abstenim nga çfarë? Nga bëria e detyrës politike. Dakor. E konsiderojnë që tillë. Pra, sipas librit të rregullave të Partisë Socialiste të Shqipërisë, për të arsyetuar faktin që thotë ju. Në nenin 27 të rregullores së grupit tonë parlamentar, paragrafi A thekson: shkelja e rëndë e disiplinës së grupit konsiderohet mungesa e deputetit në seanca të rëndësishme parlamentare me arsye të papërligjura. Besoj se janë të përligjura arsyet që unë dhe një grup deputetësh, të cilët janë pjesëtar të majorancës edhe sot, nuk morën pjesë në atë seancë, jo vetëm për të mos bashkuar votat me Berishën, por edhe për të mos bashkuar votat me qeverisjen klienteliste të Metës. Këto ishin arsyet? Janë arsye politike fondamentale, të cilat unë vazhdoj t'i mbroj. Kurse kjo që ndodhi sot, në mënyrë të përsëritur, vjen ndesh me nenin 27 rregullore së grupit, edhe sipas saj, kryesia e partisë, kryesia e grupit, ose 1/10 e anëtarëve të grupit, kanë të drejtën statutore të kërkojnë çregjistrimin e këtyre deputetëve. Këtë proces unë sugjerova dhe kryesia miratoi të pezullohet sot, sepse verifikimi të gjitha mandateve, i imi, i 65-ve dhe i 17-ve do të bëhet nga Kongresi 12 dhjetorit. Atëherë leta, pra nuk ka fakte politike dhe zyrtare që unë kam bashkuar votat me Berishën. Le ta ndjekim deklarimin tuaj të asaj dite po në televizionin Klan. Patjetër. Nuk e dini se regjia e ka gati deklarimin e zotit Nano. Kjo do të thotë që në seancën e kuvendit ku do shqyrtohen dekretet, duhet të ketë filluar. Firmëtarët nuk do të marrin pjesë. Dhe ky fenomen nuk është bojkot, por është një instrument politik, legal, për të nxitur ata që ushtrojnë arbitraritetin ekzekutiv dhe mbi parlamentin këtë herë të reflektojnë dhe të krijojnë së bashku me ne dhe me të tjerët një kohë të mjaftueshme që s'duhet humbur më për një zgjidhje më të plotë se kjo që paraqitet me dekretet e Mejdanit. Vazhdoni të besoni që politikisht keni qenë drejt në këtë deklaratë Krishtlindjeve 2001, zotin Nano? Po them një gjë, dhe t'i lutemi Zotit me që përmendëm Krishtlindjet, jam shumë koherent, pra nuk kam bashkuar votat me të mbrapshtit, nuk i kam dhënë votat e mia politike, edhe aty kam qenë kryetari i majorancës. Besoj se duhet ta rikujtoj këtë fakt. Me qeverisje të mbrapsht dhe me qeveritarë që abuzojnë me mandatin. Edhe sot po them të njëjtën gjë dhe po denoncoj bashkimin e vërtet të votave kundër interesave të elektoratit të Partisë Socialiste dhe të majorancës së votuar edhe 10 ditë më parë. Zotin Nano, ju deklaruat në konferencën për shtyp që qeveria do të emërojë një zëvendës ministër,
do të emëroj një zëvendësministër rendi, i cili do të kryej funksionet e ministrit deri në një datë pacaktuar, nuk datë. Në shembullin e shkëlqyer të zotit Ajdaraka gjithashtu. Por vetëm se shembulli i shkëlqyer i zotit Ajdaraka nga zoti Gjinushi, kryetari i Partisë Social-Demokrate, është shprehur ose është konsideruar si shkelje flagrante e kushtetutës së Shqipërisë, zoti Nano. Tani, ju duhet kuptoni që zoti Gjinushi është vetëm frankofon dhe i qal. Si? Kurse unë dhe zoti Dhe Ajdaraka, i qal? I qal. E flet frëngjisht më keq se unë, kaq po them. Kurse zoti Ajdaraka dhe unë flasim anglisht, labçe, malokse në kuptimin gegristes së pastër, të cilën unë e dashuroj gjithashtu, dhe sidomos flasim euroatlantikçe. Besoj se mjafton në Po zëvendësministri i ri i rendit ç'gjuhë do flasi zoti Nano? Do flasi gjuhën e kushtetutës, të policisë së re të shtetit dhe të kontrollit civil mbi të që ushtron Ministria e Rendit, gjuhën e zgjedhjeve të fundit, ku policia pa qenë e pranishme garantoi një proces të rregullt, Korrekte. dhe gjuhën e partnerëve ndërkombëtar të agjensive shumë specializuara që në Ministrinë e Rendit janë jo vetëm shumë pranishme, por edhe shumë të angazhuara sepse janë të kënaqura nga partneriteti shumë produktiv në luftën kundër kriminalitetit dhe trafiqeve. Zoti Nano, nëse qëllon që ndonjë ministër tjetër ose dy larg qoftë në për hir të incidenteve apo arsye që mund mos parashikohen, do të largoheshin nga qeveria, do vazhdoni të drejtoni me zëvendësministra? Pra do ndërtoni një qeveri zëvendësministrash? Mund të peshkohet më për arsye personale ose emocionale ndonjë ministër. Incidenti fatkeq i ministrit Rama, një gazetar që ka mundësi të rikthehet në profesion tani, krahas përfaqësuesit të shquar politik socialistëve. Nuk është një rregull i pa fatal. Unë duhet përjashtoj, sepse i njoh mirë bashkëpunëtorët e mi politik dhe antar qeverie, që Nikol Lesit të peshkoj ndonjë nga ministrat e mi me apo pa $200,000 të stisura që abuzon se janë kërkuar të bleren votat për seancën e sotme. Por ndryshe me dështimin duhet të kursema, kupton? Duhet të kërkojmë para të pavëna. Mund të kenë qenë paradhënie. Unë ju shpjegoj se mandati i qeverisë është i lidhur me mandatin e kryeministrit. Dhe vetja mënyrë që bie qeveria është një mocion mosbesimi ndaj kryeministrit sipas kushtetutës. Po ndërkohë për sa kohë do vazhdoni të mbani zëvendësministrat në postet e ministrave? A keni një deadline ju vetë? Derisa Kongresi i Partisë të vendosin ndryshe dhe derisa zgjedhësit të konfirmojnë ose jo mandatin e kësaj magjorance që unë drejtoj. Po nëse presidenti i vendit zoti Nano ju kërkon në mënyrë të vazhdueshme që të zëvendësoni ministrat e pa dekretuar, si do reagoni? Ministrat janë dekretuar, por nuk janë votuar. Nuk janë votuar në parlament. Të pa kuptimta politikisht. Dhe unë me presidentin e Republikës kam një marrëdhënie shumë korrekte, që nuk ka nuanca miqësisht abuzive. Dhe sa herë që ai të kërkojnë ndonjë gjë, unë do t'i përgjigjem për të njëjtën gjë me të njëjtën mënyrë institucionale siç u ofron ai detyrën. Dhe natyrisht presidenti nuk ka asin kohën e Berishës, kompetenca ekzekutive, dhe deri më sot unë nuk kam ndonjë ndjeshmëri që presidenti ka futur hundët në ekzekutiv. Zoti Nano, ka pasur disa komente të nënvizuara në shtyp, megjithëse kanë qenë përkohësisht më të izoluara, cilat kanë shprehur idenë që problemi juaj nuk është Partia Socialiste, ku vazhdoni të keni një mazhorancë ndjeshme, por grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Pra themra juaj e Akiles pikërisht grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Në rast se ju do kaloni kongresin e 12 dhjetorit, a do ta fusni vendin zgjedhjet parakoshme për të rikonfirmuar mazhorancën tuaj ose për të rikonfirmuar grupin parlamentar të Partisë Socialiste, se dua ta paragjykoj? Vetëm dua përgjigje direkte për këtë pyetje. Direkte, pra, a jemi direkt tani. Online. Pra, grupi parlamentar nuk është problemi im. Dhe me qësa Akili kishte dy thëmra, jo dini që unë jam dhe Pelivane, që dhe me një këmpë. Po Partia Socialiste nuk mund të qaloj, për shkak të njëjtëve
individ që abuzojnë me mandatin e përfaqësimit për interesa private dhe korruptive. Përpasoj, Kongresi i Partisë është mbi mua dhe unë në 5 kongrese deri tani e kam respektuar shumë verdiktin e kongreseve. Të respektoj dhe kësa radhë. Dhe me qenë se jam i bindur për shkak të eksperiencës sonë politike, të një partije që ju mendonit se do të imitonte apo kishte vetëm kozmetikën për të fshehur partinë e punës brenda, pas nesër bëhet antare internacionale socialiste. Do të mund të arsyetoj me pjekuri, të konsolidoj të demokracisë të së majtës që përfaqësohet kaq mirë nga Partia Socialiste në Shqipëri, në rajon dhe në organizatë më të madhe politike ndërkombëtare që është internacionale, të kërkoj të respektojnë disiplinën e përfaqësimit edhe kalimtarëve që përmendëm, të cilët kanë vetëm një gjë në dorë. Ka kalimtar që janë antar partije që në vitet 70 apo më herët besoj zoti. Kalimtar është dhe demokraci, në demokraci kalimtar janë të gjithë, sepse duhet të rivotohen një herë në 4 vjet. Kështu që nuk besoj se unë dhe juve kemi ndonjë koncept kundërt që i biri i Haxhi Xhamilit duhet të jetë kryetari i opozitës sot. Duhet votohet apo? Edhe na sjelltas referencat mund t'i bëjë cili do si doj. Pra, kalimtar për shkak të bashkimit votave me opozitën, kundër interesave të zgjedhësve. Dhe në qoftë se duan të ngulen, duhet të kuptojnë që nuk mund ta mbajnë mandatin, ta përtërinë mandatin, të rikandidojnë dhe të rivotohen në kongres apo në zgjedhjet e ardhshme, duke bërë të njëjtën gjë. Dhe meqenëse se ky është rast i përsëritur dhe profili politik i tyre është kristalizuar qartë, unë ju garantoj për këtë gjë, e kam nga kontaktet më të fundit në fushatën më të fundit elektorale. Atëre, unë jemi bindur që këta njerëz do të minimalisht do kthehen në stazh partia. Që do thotë do të kemi zgjedhjet parakoshme. Jo, ne në Partinë Socialiste bëjmë zgjedhje të rregullta. Homologu juaj grek zoti Simitis ka vepruar në të njëjtën mënyrë në momentin që po flas për zgjedhjet partijake, do kthehen në stazh. Jo, vegla mos na. Jo, nuk prish punë. Jemi kaq live sa zotit Lubonja i bie rregullisht në çdo emision që vjen dhe nuk i prish punë. Kështu vjet jo më? Në rregull. Pra jemi zgjedhje partijake, por partitë prodhojnë mandate. Dhe nëse kongresi nuk ju rikonfirmon besimin politik këtyre njerëzve, ata do të largohen. Sepse vullneti i kongresit është më i madh se imi, qofsha edhe një qenie emocionale apo hakmarrëse gjë që s'ka ndodhur deri më sot. Faleminderit zoti Nano. Le të kalojmë në një spot të shkurtër publicitar të kompanisë Vodafone, që është dhe sponsor i zyrtar i emisionit Opinion, dhe do rikthehemi për pyetjet e fundit në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me kryeministrin e Shqipërisë dhe kryetarin e Partisë Socialiste zotin Fatos Nano. Ky program mundsohet nga Vodafone. E pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me kryeministrin e Shqipërisë dhe kryetarin e Partisë Socialiste zotin Fatos Nano. Zoti Nano, zoti Berisha, lideri i opozitës, menjëherë mbas votimit sotëm në parlament, në shkallët e parlamentit dhe përpara kamerave ju kërkoi, ose paktën publikisht u shpreh, që ju ose duhet i jepni dorëheqjen ose duhet rikonfirmoni mazhorancën tuaj. Pra duhet bëni mocion besimi. Pra Berisha ma lypi politikisht. Që unë të largohem. Unë dhe ai kemi treguar që nuk largohemi në mënyrë të parregullt. Pra kërkesa e Berishës është e parregullt. I vetmi rregull që mund të kënaqet Berisha, po megjithëse mos përmendim ca terma papëlqyeshme që mua më kanë rregjur lëkurën.
Megjithëse kur ishte president u përpoq më largoj vetëm fizikisht sa kohë. Ai dhe unë nuk kemi larguar në mënyrë të parregullt. Domethënë, shkelja e rregullave nga 14 shtatori deri sot po të dëshironi, prapë s'na ka larguar. Edhe unë nuk jam dorëzuar për asnjë çast politik të ndihmeve dhe kërkesave masive pas 97-s për ta larguar Berishën për shkak të përgjegjësive në shëmbjen e institucioneve, në krizën e rëndë të piramidave. Pra, Berisha po më lyp një gjë që as vetë po t'ja lypnin çdo ta bënte. Dhe vetëm mënyrë që mund të kënaqet Berisha do të ishte një mocion mosbesimi, sipas kushtetutës, të cilit unë jam sigurt që i regjistoj. Andaj po ja lypun Berishën tani, bëje, ta shikosh. E kam me Berishën jo me juve. Jo, natyrisht, mos keni më lypni zotin Nano. Megjithatë, ky ka qenë vetëm njëri nga deklarimet e Berishës, ndërkohë që lideri i opozitës ka kërkuar ose shprehur që në mënyrë absolute zgjedhjet e parakohshme duhet të jenë në vjeshtë në pranverën e vitit të ardhshëm. Le ta ndjekim, besoj regjia ka edhe një herë gati një material të shkurtër, disa sekuenca ju nuk patët rastin ta ndiqnit sot për arsye se ndodheshit ende në sallën e parlamentit. I kam ndjekur të gjitha. Kova kryeministrit të paraqes urgjent mocionin e besimit për vete ose dorëheqjen. I kërkoj President Republikës të mos lejoj më marrjen zvarr nga qeveritarët të papërgjegjshëm të qeverisjes së vendit të ushtroj të gjitha funksionet kushtetuese për të rivendosur një qeveri e cila do mund të përgatisë pranverën e ardhshme zgjidhjen e vërtet që presin shqiptarë. E pra zotin Nano, me qenë se thatë se i keni ndjekur, këto ishe deklarimet e shefit opozitës, i cili në mënyrë të përsëritur, madje edhe në studion e emisionit opinion para zgjedhjeve lokale, pa ditur rezultatet e tyre, ai u shpreh që pavarësisht rezultatit të tyre zgjedhjeve, zgjedhjet e parakohshme të përgjithshme duhet të jenë patjetër në vjeshtën ose në pranverën ose verën e vitit të ardhshëm. Cili është opinioni juaj? Po tani absolutizmat e Berishës, pra në mënyrë absolute do të ndodhë kjo gjë, s'ka ndodhi kur përveç se në mënyrë absolute kanë larguar Berishën nga pushteti, apo nga mundësia për të bërë dëm në mënyrë permanente në ndërtimin dhe zhvillimin e vendit apo demokracisë. Pra, e para Berisha duhet njohë zgjedhjet që mbaruan, pastaj të kërkojë të tjera. Sepse betet i vetmi politikan në Shqipëri që mbron teorinë e revolucionit permanent. Ose që pengon zgjedhjet kur ato kërcënojnë largimin e tij nga pushteti në 96. Dhe më në fund, unë nuk jam kaq i papërgjegjshëm sa të ndaj me Berishën gjëra të tilla, apo me ata që bashkohen me Berishën për gjëra të tilla. Sepse zgjedhjet e fundit treguan që ka ende disa probleme serioze që duhen kuruar në regjistrin civil dhe në regjistrin e votuesve, të cilat janë trashëguara dhe të konservuara si probleme shumë serioze për shkak të Berishës dhe të njerëzve të tij në proceset më të fundit, ku është krijuar inkoherenca e futjes shumë duarve në listat e zgjedhësve. Pra, nuk ka vetëm një institucion që ka bërë listat e zgjedhësve. Janë disa dhe me keq është janë futur partitë. Unë jam i sigurt që përfaqësuesit e socialistëve nuk kanë ndonjë arsye të largojnë zgjedhësit. Besoj mbas një javë në këtë studio do të diskutojmë mbi problemet e zgjedhjeve. Pra, zgjedhjet e ardhshme nuk mund të bëhen me këtë regjistër votues. Unë si qeveri rikonfirmova angazhimet me OSBE-n dhe vëzhguesit e Odirit para largimit të tyre, që do të përshpejtojmë gjithë programin e regjistrit Schengen, që do japi kartat e identitetit dhe numrin e identifikimit zyrtar çdo shtetasi. Të gjithë tjerët janë të mirë pritur ta përdorin këtë për të zgjidhur deformimet e mëdha të listave të zgjedhësve. Janë institucione të tjera që duhet merren me këtë gjë. Më në fund,
Unë nuk I trëmbem ballafaqimeve elektorale. Unë sa përfitova një ballafaqim elektoral. Për arsye që thash mund ta kisha fituar më thellë. Dhe është një tregues shumë I fortë që një majorancë në vitin e 7 të qeverisjes vendit rikonfirmohet politikisht dhe në shumicën e territorit. Dhe kjo s'më bën të mburrem, por më bën akoma më të angazhuar. Pra, unë jam gati për çdo ballafaqim elektoral, nëse Berisha kupton që unë dhe ai nuk jemi ugjër që mund të bëjmë zgjedhje në mjergull. Lista të mjergullta mund të shërbejnë vetëm zgjedhjeve të ugjërve dhe jo të liderëve kryesor politik të vendit. Zoti Nano, e keni përmendur vazhdimisht gjatë intervistës sot me fitoren e Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale. Ndërkohë duke ju referuar dënave zyrtare të KQZ-s deri tani, diferenca juaj me Partinë Demokratike është vetëm 1.7%, ndërkohë që Partia Socialiste ka rënë zyrtarisht, po them 8% nga zgjedhjet e 2 viteve më parë. Më lejoni të kujtoj që në 4 nëntor bëhen zgjedhje për përdoritin e 1/3 Kongresit Amerikan dhe vetëm vitin tjetër bëhen zgjedhje për presidentin e Shtetet Bashkuara, I cili u zgjodh me një diferencë prej pak mijëra votash pra presidenti Bush në raport me Al Gore'n. Kështu që diferenca të tilla, sidomos në zgjedhje administrative, sipas kodit të përmirësuar, janë të mjaftueshme për të fituar kryesimin e bashkive dhe apo shumicën në këshilla bashkiake apo komunale. Demokracia e tillë është që duhet të respektosh edhe pak vota e përsit kundërshtarit. Po megjithatë, ky rezultat është në kontrast me parashikimet dhe optimizmin tuaj para zgjedhjeve, zoti Nano. Në një takim me ambasadorët e BE-s-in shprehur që do fitoni 60 bashki, ndërkohë që në një intervistë televizive për VOA-n shprehur që do të merrni 52% të votave. Pra nuk është në kontrast, sepse nuk është formalizuar për shkak të komisionerëve të Berishës dhe siç konfirmoi edhe ai të urdhit tim ndaj tyre, hambari I votave që është Tirana, e cila do ta sjellë proporcionalin akoma më lart. Pra pak a shumë në nivelet që kemi edhe tani. Pra, kishim në zgjedhjen e pashme dhe kemi si majorancë në shkallë vendi. Ta mbaroj të lutem. Pra, nuk është në kontrast me sondazhet paraprake, ose më mirë të pranojmë që edhe diferenca e madhe që unë lexova në sondazhet paraprake është po kaq e pasakt, është më e saktë se sa parashikimi I Berishës për 7 pikë mbi PS-n në intervistën e Zërit Amerikës. Sidoqoftë, ne kemi të dhënat tona të mbështetura mbi materialet burimore që janë buletinet e votuesve dhe proceverbalet e komisioneve të qendrës të votimit, të cilat duhen tabuluar dhe shpallur nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, pas të cilit secila nga palët mund të drejtohet një kolegji të gjykatës apelit për kontest elektorale. Pra, diferenca më mjafton për të konfirmuar si majorancë dhe për të vazhduar qetësisht qeverisjen e vendit, me gjithë thyrjen e disiplinës së një grupi të votkël deputetësh. Zoti Nano, a e quani përgjegjësitë tuaja personale faktin ose humbjen e Partisë Socialiste në Sarandë dhe në Korçë, kur duket se fitore është vendosur nga votat e socialdemokratëve dhe Partisë Bashkimit të Drejtave të Njerëzit? Pra mungesa e koalicionit me këto forca ju ka hequr 2 qytete mjaft të rëndësishme në Shqipëri. Të paktën 2 kalkulova unë sepse mund të jenë më shumë. Personale, natyrisht jam I lënduar nga kjo mos fitore. Nuk është humbje, sepse këshillat edhe në zonat që kemi humbur na lejon të jemi kontrollues të sigurt të vendimarrjes apo majorancat të sigurta të tyre. Dhe më në fund, kjo më lejon të reflektoj politikisht. Asnjë nga kandidatët nuk ka qenë zgjedhja ime personale në zgjedhjet e fundit. Ne kemi një procedurë jo vetëm statutore, por dhe shumë transparente, që vendimet janë marrë nga poshtë lart. Dhe unë jam I lumtur që shumica e zgjedhjeve tona u konfirmuan. Nuk jam I lumtur që një pjesë drejtuesish të suksesshëm si kryetari I Bashkisë Korçës, apo ai I Sarandës,
nuk arritën të konfirmohen, por lojrat elektorale janë më të pa disiplinuara se sa vendimet e partive. Dhe unë gjermësimet e mia, siç kam thënë prej tyre, për të kuptuar se si mund të punohet më mirë me komunitetet e çamve, me komunitetet minoritare të Sarandës, ashtu siç punojmë në Dropull. Dhe sot pata kënaqësinë të shikoj dy vangjelët, një të PD-s dhe një të PS-s, të votonin një lloj. Karathano, Karamelo, janë miqtë e mi politik. Dhe më në fund të nxjerr për çdo ballafaqim të ardhshëm, të shpejt ose jo të shpejt, konkluzionet e dura për të rekuperuar, jam i sigurt që i rekuperoj, edhe qytetet, zgjedhjet parlamentare janë shumë të ndryshme nga ato administrative. Biznesi lokal është shumë më i vogël se sa i nacional, biznes elektoral flas. Jam i sigurt që mund t'i rekuperoj dhe ato që nuk i fituam dot kësaj herë. Por, kam kënaqësinë të afirmoj që nuk i shikojnë në mënyrë armiqësore fituesit. Madje një numër syresh, lejoni ta them, kanë qenë ish studentë e mi dhe jam i lumtur që ata vazhdojnë të konkurrojnë dhe të fitojnë. Edhe më vjen mirë për optimizmin tuaj, zoti kryeministër, por ndërkohë duhet të bëj një pyetje në bllokun e 2-3 pyetjeve të fundit, që ka lidhje me drejtimin tuaj tashmë gati 14 mujor. Në momentin që ju jeni rikthyer si kryeministri i Shqipërisë për të katërtën herë, më shumë se sa duke u renditur në top listën e kryeministrave të Shqipërisë këtij shekulli, ose dy shekull. Por në atë kohë keni ardhur me një kompromis tresh, nëse do ta quaj kështu. Keni pasur një kompromis të plot të brendshëm Partinë Socialiste, keni pasur një lloj konsensusi të opozitës shqiptare, marrëdhëniet tuaja me zotin Berisha atëherë kanë qenë perfekte, keni pasur një lloj konsensusi të komunitetit ndërkombëtar për hir të bashkëpunimit dhe zgjedhjes presidentit konsensual të Shqipërisë. Duket se tani keni humbur shumë nga këto faktorë. A quheni këtë një lloj dështimi tuaj? Në nivel politik, jo teknik dhe shifrash, si qeverisje. Në nivel politik, unë nuk mund të neglizhoj rezultatet. Sepse janë arritje të dukshme të politikës qeverisë, jo vetëm procesin e parafrimit për integrim me BE-n dhe NATO-n, por edhe treguesit e luftës ndaj dobësive të sistemit, të kufive, të tregut, dhe trafiqeve, kontrabandës, korrupsionit, etj. Në nivel politik, nuk kuptoj se çfarë kam humbur, sepse mbështetja që buroi për politikën e luftës kundër trafiqeve, informalitetit, masakrës urbane, disiplinimit dhe kontrollit territorit nga pikpamja e zhvillimit, nga marrëveshja me opozitën, kanë dhënë efekte në praktik dhe nuk kanë kthyer në vota për qeverinë Nano. Qeveria Nano, kur u krijuar, nuk u votua nga Berisha, pavarësisht nga marrëveshja, apo jo. E dyta, unë kam qenë, më lejoni ta rikujtoj, dhe mbetem kryetari i maxhorancës. Nuk e kuptoj për çfarë kompromisin më të shumë se kaq keni fjalën, apo e keni fjalën për avantazhin që t'jep mos bërja aleancave fluide në mënyrë konstante. Kjo do të kishte sjell krizë dhe zgjedhje, nëse këta deputet nuk ta kishin fshehur kokën her pas here duke votuar për gjëra të rëndomta dhe duke mos votuar për gjëra të rëndësishme. Të njëjtit grup deputetësh që votuan kundër dy ministrave sot, lejoni t'ju kujtoj, kanë votuar kundër apo janë larguar si angjeli nga seanca për mbylljen e free shopeve, që ishte një detyrim ndërkombëtar për vendin dhe jo një arritje thjesht e qeverisë. Në marrëveshje me FMN-n dhe në zbatim të detyrimeve reciproke. Pra, është i njëjti grup mëkatarësh dhe thyerësish të mandatit politik që votojnë kundër interesave të mirë qeverisjes dhe natyrisht të zhvillimit të vendit. Pra, nuk kam humbur asgjë qysh atëherë dhe të mos mbështetesh nga aventurierë si Berisha. Jam shumë i lumtur që arrita ta mbaj në të mirë të vendit në një kontakt ku ai përfitoi shumë nga filozofia ime politike për 6 muaj. S'mund ta mbaj një të palidhur, të lidhur për gjithë jetën. Se unë nuk di të lidh njerëz. Dhe më në fund jam shumë më i fituar se sa në atë moment, tani që po flasim,
për shkak se Shqipëria ka ecur, ekonomia është rekuperuar, hambarat janë rimbushur, si vjelim të ardhurat fiskale afër 60 miliard dollar nga 40 miliard ose më pak më pak, që voli Meta dhe Angjeli në 2001-shin, dhe investimet e huaja direkte janë shtuar dhe do të shtohen për shkak të seriozitetit dhe normalitetit që paraqet qeverisja e vendit në sytë e partnerëve ndërkombëtar. Zoti Nano, pavarësisht paradës optimiste të shifrave tuaja, ka dy opinionet për hapura në shtypin e përditshëm shqiptar. I pari e konsideron cilëtetin e qeverisjes tuaj, të qeverisë tuaj, jo të qeverisjes, të antarëve të kabinetit, më të ultën e këtyre 12 viteve. Pse? Për arsye të emrave përfaqësues. Shiko, dhe të kualitetit tyre. Emrat e qeverisë që unë drejtoj janë të mandatuar nga partia politike që drejton maxhorancën. Dhe po flas për Shqipërinë reale, për demokracinë reale dhe për Shqipërinë virtuale dhe analistët e një Shqipërie virtuale. E dyta, këta emra janë nështruar analizave periodike, ligjore të qeverisë dhe të institucioneve detyruese të partisë. Dhe janë të suksesshëm, janë produktiv dhe sepse janë të monitoruar nga partia, u rikonfirmuar nga elektorati dhe janë shumë të mbështetur për kapacitetet e bashkëpunimit në rritje nga partnerët ndërkombëtar që punojnë me sektorët prioritar të qeverisë që unë drejtoj. Pra, një nga pezmatimet e mëdha për humbjen incidentale të ministrit Rama është sepse dhe partnerët ndërkombëtar humbën një ministër jashtëzakonisht efikas në bashkëpunimin me ta në prioritetet e luftës kundër trafikeve dhe krimit organizuar. Pra, analistët unë i ftoj të jenë vazhdimisht në kontakt me ne, dhe jo vetëm me njëri tjetrin, jo vetëm me krimin e rrugës, por dhe me luftën e organizuar kundër krimit organizuar që bën shteti dhe qeveria. Dhe unë kam vendosur të jem më shumë se sa deri dje, po reflektoj në mënyrë shumë kritike ndaj vetes, në kontakt me ju dhe me gjithë analistët sa herë që do të jetë nevojshme për të thelluar njohjen e të gjithëve me progresin e përgjithshëm. Zoti Nano, duket se analistët referohen faktit që në analizën e 6 mujorit ju vetë keni qenë shumë kritik me këta ministra. Po natyrisht. Por një analizë kritike të lejon të identifikosh një terren produktiv dhe sëmundje që duhen kuruar. Ju nuk duhet t'i dorëzoheni kaq kollaj tundimit që çdo njeri që kritikohet masakrohet. Dhe unë theksoj që të vetmet parametra që unë adoptoj në vlerësimin, rikonfirmimin ose ndryshimin e përfaqësuesve janë ato që mbështeten në analiza politike, në analiza rezultatesh, në analizat të moralit të përfaqësimit apo të atij njerëzor, dhe i bëj këto në përputhje me ligjin dhe me rregullat e partisë që drejtoj. Mos më lejohet si Meta të sjell miq apo këshilltar personal në poste përfaqësuese. Megjithatë, ata do të kalojnë në filtrin dhe stazhin e partisë. Me që përmendet dhe zotin Meta dhe konstatimi i dytë i sjell nga shtypi, do doja t'ju nënvizoja këtë fakt. Do të një pjesë e komenteve nënvizoj faktin që Meta, pavarësisht kësaj konsiderate tuaj, ka qenë kryeministri më i suksesshëm socialist i këtyre 6 viteve. Keni durim? Jo, unë kam durim. A keni ju argumenta? Më lejoni të përmend vetëm argumenta. Për këtë propagandë virtuale. Meta nuk ka të shtuar. Tani mëkatarët e vetëm të vendi nuk janë analistët, zotin Nano, besoj. Falni, nuk kam gjë me analistët. Dhe ky nuk është një afirmim që e kanë krijuar analistët. Meta dhe stafi i tij kanë arritur ta shesin tek analistët, nuk e di me sa para. Por më lejoni t'ju referoj fakteve. Po marr disa gjëra prioritare. Në shtator 2002 unë gjeta një borxh të pambledhur të firmave dhe subjekteve të regjistruara në fiskun zyrtar ndaj shtetit prej 540 milion lekë të reja, vetëm në fushën e firmave që bëjnë ndërtime turistike.
nga të cilat gjysma tashmë janë argëtuar dhe po vazhdohet më tej. Në 12 muaj janë prishur mbi 5.000 ndërtime pa leje. Qeverisja Meta ka abuzuar me trojet veçanërisht në Bregdet, kurse ne bllokuan vazhdimin e abuzimit në këtë troj. Kryeministrat paraardhës kanë dhënë me qera për qëllim zhvillimit turizmi 255 hektar truall dhe sipërfaqe toke kundrejt pagesës. Është rritur gjatë qeverisë që unë drejtoj me 60 milion lek niveli argëtimit të gjobave nga policia ndërtimit, nga 2.5 milion që ishte mesatarja në vitet paraardhës. Në sektorin energjetik, në vitin 2000 Meta kishte nivel në argëtimeve 61% vetëm. Si vjet pritet që ky nivel të kap shifrat 94%. Humjet në rrjet ishin 53.4% vitin 2000. Si vjet pritet mos jenë më shumë se 39%. Investimet në kesh si vjet janë barazë me investimet e 12 viteve të fundit marra së bashku. Gjatë qeverisë Nano është zhvilluar vetëm një tender për blerje energjie me afat një vjeçar. Qeveria Meta ka zhvilluar 11 tendera për blerje energjie, megjithëse nevojat për importet sistemit energjetik ishin të ditura. Gjithë energjia e kontraktuar në 11 tendera është konsumuar së bashku me rezervat ujore të baseneve të hidrocentraleve. Për të gjithë tenderet e kohës së Metës, Muçit dhe Priftit, është kaluar fondi limit dhe zbuluar nga fondi rezerv me vendime të posaçme të Këshillit Ministrave. Ta vazhdoj. Me gjithë fatësirën e të zgjatur si vjet, nga 2.5 miliard kilovator të kontraktuara, u konsumuan vetëm 400 milion, duke kursyer miliarda lek që po investohen në dobi të furnizimit të popullatës dhe të konsolidimit të sistemit. Në kohën e zotit Meta është bler nga keshi. Shifrat duhen ballafaquar zoti. Do po janë zyrtare këtu. Mund ballafaqohem këtu dhe në kongres pastaj. Në kohën e zotit Meta është bler nga keshi një autotransformator me vlerë $3 milion, blerës Prifti apo Muçi. Të njëjtin agregat me vlerën $2.7 milion në vitin 2002, ne kemi bler 3 copë. Keshi në vitin e fundit ka përfituar 8 miliardë e gjysmë lekë të reja, $70 milion, më pak subvencion nga buxheti i krahasuar me kohën e qeverisë së zotrinjve Meta, Muçi, Prifti. Vetëm me anullimin e tenderit fundit ne kushtojmë $10 milion dhe po mbushen, fal zotit, basenet e hidrocentraleve si vjet edhe si vjet. Me anullimin me investimet private në industrinë jo ushqimore për 6 muaj e këtij viti, ne kemi arrit me 126% më të larta se ato 2000 dhe 2001. Atëherë, po jap një tregus përfundimtar. Në fushën fiskale u fola, nga 40 miliard në 2001 në angjelit, sot kemi 60 miliard në buxhetin e Islamit, që nuk ka diplom bankieri apo financieri. Borxhit tratimor që trashëgoi qeveria Nano, që ka qenë prezent gjatë 20 miliard shtetit 14 shtatorit në zyrën e presidentit. Në autoblind apo në zyrën e presidentit? Në zyrën e presidentit, në 14 shtator. Atëherë, to duhet i verifikojmë apo jo. Borxhi tatimor që trashëgoi qeveria ime ishte 20 miliard lekë, nga cilat 5 miliard ishin borxh i ri i krijuar nga qeveria Meta. Gjatë qeverisë Nano nuk ka lindur asnjë borxh i ri, janë shtyrë një pjesë e mirë të vjetrave. Investimet publike si vjet janë programuar 49 miliard lekë, ose $420 milion. Me këto financimet po ndërtohen, keni kujdes, 105 kilometra superstrada, autostrada dhe 100 kilometra rrugë urbane, ose 2 fishi që ndërtoi zoti Meta. Zoti Nano, gjithë kryeministrat kanë shifrat suksesshme për të ballafaquar. Shpresoj që këto mund të ballafaqohen edhe në kongres siç thatë ju. Tani ja po flasim për Shqipërinë reale dhe jo ato virtuale. Natyrisht. Po meqense po me tiketoni po më fusin Shqipërinë virtuale, po i kthehem edhe një herë. Kam 2 pyetje të fundit. E para ka lidhje me një hobi tuaj, nënvizuar edhe në disa nga intervistat e tjera të udhëtimeve. Udhtoni shumë edhe tani në postin e kryeministrit, keni bërë pushime shpesherë të zgjatura, do të pyesja kush i paguan faturat e udhëtimeve tuaja? Patari, për çfarë faturash pyesni, sepse në faqet e gazetës që ju drejtoni, kam lexuar që unë kam fjetur në hotele luksoze me 5 hyje në dhoma suita prallore me €205 nata. I lutem. Doni ta gjejmë se ku e keni shkruar këtë gjë? Pra i bie që unë gjatë udhëtimeve të mia ose në vaktet e mia në restorante luksoze që ju po i referoheni me variantin e Shqipërisë virtuale, pas kam ngrënë paça luksoze. Kështu i bie me €205 nata apo jo? Pra më lejoni të them që unë jam në punë 24 orë, edhe kur jam brenda apo jashtë vendit. Unë jam një njeri që di të ri për të ri energjit,
duke ndruar formatin e argjimit të tyre, dhe provojeni, ndryshimi i formatit në argjimin e 24 orëshit ju ndihmon shumë, se unë s'kam kohë të argjoj 10 orë në javë për të bërë fitness, si që kanë kohë të bëjnë disa, por i kam zilijat, Dhe më në fund, unë kam fatura zyrtare, të cilat mund të kontrollohen çdo kohë, dhe shpenzimet e udhëtimit si kryeministër janë shumë më të vogla se të paraardhshme. Natyrisht kam bërë dhe fluturime charter, të cilat shpesh i dhuron një qeveri mike, jo dini që kam mik Berlusconin, apo Erdoganin, apo një përfaqësues. Dhe fakti që keni ndruar ekipin tuaj të vjetër të zemrës Interin për Milanin, zoti Nano, është pjesë e miqësisë me Berlusconin, besoj. Urdhoni? Faktin që keni ndruar ekipin tuaj të zemrës për 20 ca vjetësh Interin për Milanin. Atëre, isha na shef dhe Berlusconi tani që të mos mashtrohet askush. Unë vazhdoj të jem tifoz me Interin. Në ndeshjen në gjysmën finale të Kupës Kampionëve, ku më ftoi Berlusconi, unë nuk tradhova skuadrën time të zemrës, por nuk më bëja më shumë për shkak të partneritetit politik me Berlusconin, veç se nxjerrëm ndeshjen barazim dhe Milanin finale. Kaq kisha dorë. Dhe pyetja e fundit, zoti Nano, është një pyetje shumë personale, por dua një përgjigje sinqert tuaj. A jeni involvuar ju ose keni qenë pjesë e nxjerrjes jashtë nga një restorant privat i Durrësit të një kolegu ton gazetar? Të kujt? Të një kolegu ton gazetar. Kur? Rreth 3 muaj më parë. Antibushatit? Jo, dhe nuk ka ndodhur asnjë nxjerrje jashtë, sepse unë isha me familjen në pritje të 2 miqve, që janë të fshetë, Zhej dhe Sevrani, të pambritur akoma, në platformën e jashtme të restorantit të ish blokut, që është private tani, ku ka ca rregulla të hyrjes në blok, dhe jo në restorant, që i kontrollon dhe i zbaton Garda e Republikës, për shkak të një territori ku, përveç familjeve private që kanë shtëpitë e tyre, jetojnë ose pushojnë rezidenca qeveritare apo shtetërore, presidenti, kryeministri, deputet, etj. etj. Dhe unë kam parë zotin Andi Bushati, me bashkëshortën dhe një grua tjetër, që nuk e njeh, që vinë dhe ulen në një tavolinë bashkë ngjitur, madje nuk u salutuam, pavarësisht se ishim afër. Normalisht unë ju flas të vegjëlve, po ka dhe një etik, kur tjetër ishte fletë, ndoshta i duket sikur është bërë më i madh se sa që është në moshë. Dhe pas pak konstatova që përgjigjeshi post bllokut të hyrjes në blok, dhe ju keni hyrë besoj me rregulla, vjen dhe i kërkon fletyrën. Dhe Bushati, apo zonjat që ishin me të, nuk e kishin. Dhe i ftoi, qetësisht, asnjë ekses nuk ndodhi, të respektonin rregullat e pranisë në territor dhe në atë restorant. Besoj që ata kishin kaluar nga gardi, zoti Nano. Kishin kaluar po përmes atij post bloku. Që unë nuk bëj detyrën e shefit post blokut, as të prerjes fletyreve apo të dhënies fletyreve, apo të nxjerrjes jashtë atyre që hyn pa leje. Dhe besoj se Klani është një televizion shumë i madh, ka dalë në satelit tani që me banalitetet e tilla nuk mund t'i mbajnë spectatorët të ngujuar. Ishte një pyetje, ishte një detyrim moral, zoti Nano, edhe personali im, prandaj moralin do të tim, përgjigje zoti Fevziu, sinqert. Unë e mbroj në të gjitha ekranet, dhe kam 12 vjet që ma konfirmojnë zgjedhësit. Me moralist të Shqipërisë virtuale, unë nuk preferoj të matem. Ju falenderoj edhe një herë për konsideratat për atë Shqipëri virtuale, zoti Nano, shpresoj që ta rikonfirmojnë edhe një herë zgjedhësit mazhorancën tuaj, meqense vazhdimisht të drejtoheni atyre. Ju falenderoj sinqerisht për urimin dhe nuk besoj se mazhoranca jonë qeverisë u ka sjellë dëm juve, mediave të lira dhe që po lulëzoni. Atëherë shpresoj që
me zhvillimet politike dhe të ardhmes përpara kemi Kongresin e Partisë Socialiste dhe zhvillimet pritshme politike, shpresoj që do jeni përsëri ftuar në studion e emisionit Opinion, ku sikurse e thash dhe në fillim, vazhdimisht ndodhin momente të vështira të karrierës suaj politike. Më lejoni t'ju them që ne bashk jemi takuar në momente shumë premtuese për vendin dhe për karrierën time politike. Dhe nuk ju quaj juve pjesë të vëqërsive apo autor të krijimit të vëqërsive për karrierën time politike. Ju falenderoj për ftesën. Atëherë ta mbyllim këtë intervistë zotin Nano për të mos i referuar një këngë që shpëtoi dhe nderin e Partisë Socialiste në Tiranë që thotë zhurmë, shumë zhurmë. Për të mos bërë më tepër se sa duhet. Edhe unë e pëlqej shumë atë këngë. Atëherë mbetet ju falenderoj që ishit sot i ftuar në studion e emisionit Opinion. Nderuar teleshikues që na ndiqni përmes valve të televizionit Klan në Shqipëri dhe në Europë, përmes valve satelitore dhe ju që na ndiqni në Kosovë përmes televizionit Koavizion, natën e mirë dhe mirupafshim. Sapo keni ndjekur këtë intervistë me kryeministrin e Shqipërisë dhe kryetarin e Partisë Socialiste zotin Fatos Nano. Do të rishemi përsëri të enjten e ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe mirupafshim. Nga aktivimin e Partisë së Re